18 vjeçari Aksel Hoxhaj, i cili u vetëdorëzua 2 ditë pas vrasjes së të riut Stivens Toshkëzi, do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Adoleshenti që vrau me thikë 20 vjeçari nuk ka pranuar të flasë në sallën e gjyqit. Mbi të rëndon vepra e rëndë penale e vrasjes në bashkëpunim. Një ditë më parë, togat e zeza la në burg edhe Ensi Mazen, si bashkëpunëtori dyshuar në vrasjen e Toshkësit. Nga deklarimet e avokatit të këtij të fundit, Mazen studion në Holand për administrim biznesi dhe pritej të kthehej në këtë shtet. Ngjarja ndodhi vetëm 13 minuta pas mesnatës së të martës në rrugën 4 dëshmorët pranë gjimnazit Partizani, ku 20 vjeçari po kthehej nga puna. Konflikti dyshohet se lindi për një vajzë, e cila më herët kishte qenë në një tjetër marrëdhënie. Pas ngasmimeve në rrjetet sociale, Toshkëzi shkon për t'u sqaruar me adoleshentët, por konflikti përfundoi me vrasjen e tij.